Mirë mbrëma të gjithëve. Dje u shënua në 13 vjetë nga vrasja makabre në bulevardin kryesor të Republikës, në bulevardin dëshmor dhe kombit të 4 protestuesve. Të 4 protestuesve të cilët janë shpalur dëshmor të adveut nga kjo qeveri aktuale. Ishin njerës krejtë të pafajshëm dhe u vranë krejtë rastësisht ose pas një urdhri të dhënë, gjitha hipotezat janë të mundshme, deri se ende nuk është bërë drejtësi. Gjithnjë, çdo 21 janar, kemi pasur kryeministrin, bashkë me disa ministra dhe drejtues të Partisë Socialiste, që viktimave, familjeve të viktimave të 21 janarit ju premtonin drejtësi. Drejtësia, si pas kryeministrit dhe të vetëve, nuk bëhej sepse pritej reforma në drejtësi. Ndërkohë që reforma në drejtësi tashmë ka përfunduar, dje u gjetë një shkak tjetër. Dje u gjetë fajtori tek Prokuroria e Tiranës, që kryeministri vendit e konsideroi pa shtyll kurizore. Çfarë po ndodh me këtë dosje? Ka elemente të rinj, cilat janë përmasat e këtij krimi shtetëror, me urdhër të kujt u vranë 4 protestues të pafajshëm, apo sërish kemi don përdorimin e dhimbjes së kësaj tragjedie të familjarve. Për këtë kemi një panel me, në emisionin e sotëm, një panel me tre veta. Kam kënaqësin të kem kolegun Ferdinand Dervishi. Ferdinand, mi mbrëma, falenderit për anëtesën. Juristin Arbër Hoxha, zoti Hoxha, mi mbrëma për anëtesën, si dhe kolegen Keti Banushi. Keti, mi mbrëma, falenderit për anëtesën. Në ç'a momenti janë hetimet? Çfarë po ndodh me dosjen e 21 janarit? Në fakt, kjo është një ngjarje që për ne gazetarët e Kronikës ka vijimsi, pasi kemi qenë pjesë, unë kam qenë një nga gazetarët që kam mbuluar në atë kohë edhe ngjarjen, pra kam qenë në shesh, ndërkohë që kemi ndjekur dhe proceset gjyqësore. Në çfarë pikë është? Duhet të thënë që gjithmonë është hedh faji i prokurorisë në këtë kohë. Dhe kjo është e ndjojmë çdo vit, çdo 21 janar që prokuroria nuk ka bërë drejtësi. Flas prokuroria në atë kohë, të paktën ka pasur shumë vështirësi në hetimin e kësaj çështje. Që nga momenti që nuk janë dorëzuar provat, që nga momenti që janë prishur provat, por vështirësia ka qenë. Të gjitha nuk u zbatua urdhri i arrestit për 6 gardistët nga policia për 21 ditë. Për 21 janari. Për 21 ditë. Për 18 ditë. 18 ditë. Ka pasur shumë vështirësi. Megjithëse janë bërë eksperimente dhe megjithë shumë vështirësi të mëdha dhe pengesa, çështja erdhi në gjykatë. Duhet të thënë që prokuroria, të paktën, ka kërkuar 23 vite burg për Drea Prendin dhe 25 vite burg për Agim Lupon. Pra kjo ka qenë kërkesa e prokurorisë në gjykatën e shkallës së parë. Ka qenë gjykata ajo që ka ndryshuar kualifikimin e veprës penale. Pra nga vrasje me dashje i ka bërë nga vrasje nga pakujdesia. Dhe kjo ka qenë arsyeja që mirë, hetimet kanë qenë të plota? Në atë kohë, nga ajo që kam dëgjuar dhe nga ajo që kam parë dhe në procesin gjyqësor, prokuroria ka sjell prova. E vetmja provë që ishte indirekte ishte vrasja të paktën për mbaj mend që për Hekuran Dedën u akuzua Agim Lupo. Por nuk është se prokuroria kishte prova direkte, por thjesht kishin bërë një eksperiment dhe nga këndi ku ata kishin komendonin që ishte qelluar, kishin akuzonin që Andrea Prendin që më fal Agim Lupon që ai që e ka qelluar. Dhe kjo të paktën për këtë person gjykata e apelit e shpalli të pafajshëm Agim Lupon. Pra, kemi në këtë moment kemi dy ngjarje, dy vrasje pa autor. Kemi si Alex Nikën që për cilën nuk u dërgua çështja në gjyq, por edhe për Hekuran Dedën, pra që u shpall i pafajshëm Agim Lupo. Janë dhënë dënime qesharake që në atë kohë. Dua të them që pavarësisht se i vjet faji prokurorisë, nuk dua të mbroj as prokurorin, por të paktën ata kanë kërkuar dënime maksimale në atë kohë, por ka qenë gjykata ato që kanë vepruar dhe kanë ndryshuar kualifikime duke i dënuar me dënime qesharake. Po ndërkohë don në nëntor Ferdinand don kemi një zhvillim të ri. Pas ankesës familjes Nika, don kemi një vendim
të gjykatës së drejtave të njeriut të Strasburgut, i cili don sipas informacioneve që kemi, u tha dhe dje, don që kërkon rihapjen e çështjes. Ça përmban këtë vendim? Rihetimin e çështjes. Ata kërkojnë që të vazhdojnë përpjekjet për zbardhjen e vdekjes së të afërmit të kërkuesve. Po. Kjo është vendimi që kanë marrë ata dhe që është vendimi detyrueshëm, por që kjo nuk është se e tha gjykata europiane e drejtave të njeriut do të filloj këtu. Jo, është e hapur. Çështja është e hapur e ka prokuroria e Tiranës. Thjesht ajo duhet të shtojë përpjekjet për të zbardhur vdekjen e të afërmit të ankimuesve në gjykatën e europiane. Por ajo çfarë si thua, ato kanë bërë një vendim, ai vendimi i tyre është interesant. Çfarë të ka bërë përshtypje në atë vendim pra, tyre? Aty mua më shumë përshtypje më ka bërë fakti që autoritetet ndërhyjnë dhe devijuan hetimet apo ndërhyjnë në hetim padrejtisht. Pra që shteti është implikuar me këtë histori. Kjo është shumë e rëndë, sepse ta vërtetojnë dhe ata që janë atje larg, që si dinë gjitha çka ka ndodhur këtu. Tjetër, ka disa pika që janë mbështetur. Ne mund t'i marrim dhe një nga një. Po. Por nuk është zbardhur përgjegjësia e zinxhirit komandues, por është tentuar te përgjegjësia individualve e oficerëve të gardës. Pra, ata kanë lexuar ligjin për gardën, ata dinë si funksionon garda dhe garda funksionon me një zinxhir komandues, ose më saktë garda funksionon në një rast të tillë me një gjë të shkruar. Pra se çfarë do bënte garda atë ditë e ka të shkruar në manualet e saj. Dhe ka një zinxhir komandues që jep urdhra. Dhe kjo është përgjegjësia që thon ata për zinxhirin komandues. Duhet kemi parasysh që në momentin që ka qenë garda në kryeministri atë ditë, ajo ka qenë si thua autoriteti më i lartë. Aty për gjithçka pyetet zinxhiri komandues i gardës. Ata bëjnë vendime. Vendimet nuk i bën dot askush tjetër. Të marrim rastin e Fatos Nanos. Çfarë kuptohet për zinxhir komandues? Sepse të marrim, ja po të them. Pak vite më parë u dënua drejtori komandant i gardës. Mos synohet më lart, mos Strasburgu vendos gishtin më lart se sa komandanti i gardës tek ministri i brendshëm jashtë kohe tek kryeministri. Shiko, pra Strasburgu thot të shikohet dhe të zbardhet përgjegjësia e zinxhirit komandues. Pra edhe një herë, atë ditë në kryeministri zinxhiri komandues i gardës është autoriteti më i madh. Nuk mund të dalë askush sipër këtij autoriteti. Më kupton? Do jepja një shembull, me Fatos Nano në 14 shtator 1998. Atë garda e mori, kur pa që rrezikohej jeta, e mori me dhunë, e futi në makinë dhe e nxori nga kryeministria. Ani me dhunë pa dhunë, se ai ministri i tha, prisni pak. E ka marrë me dhunë. Më kupton? Pra, ani ministrat që kanë qenë aty, Ferdinand ma kanë thënë ndryshe, doon që i la aty si i gardës. Tani ne ato thonë që zinxhiri komandues duhet marrë përgjegjësi dhe të hetohet për këtë punë. Jo persona të veçantë, pra nuk duhet të ndahen njerëzit. Kjo është ajo. Tani do shkojmë për teja. Kishte njerëz aty brenda që dhan urdhra gojor që i quajm neve, apo s'kishte? Kjo është e sabotuar. Kjo është pjesa e sabotuar. Që do të thotë, të nesërmen, më fal, atë ditë që filloi prokuroria hetimin. Dyert e kryeministrisë nuk janë hapur. Gëzhojat janë marr, çka kishte brenda janë fshirën hedhur. Videot më mbrapa, kamera u mor vesh janë fshirë. Kam vajtur në gard prokurorët dhe nuk ju është dhënë serveri i radiove transmetuese, nga ku doli edhe një pjesë e përgjuar. Qa mund kishte serveri? Registrojnë komunikimet? Po mund kishte të registruar komunikimet. Po. Është gënjur pa fund, s'kemi server fare, madje edhe kur kam vajtë, kërë ministri kanë thënë s'kemi server fare. Pra, bloku shtetëror që është bërë hetimit, është tmerrësisht i madh në atë periudhë. Dhe ajo që është më e rënda është momenti kur nuk janë zbatuar të nesërmen në datë si bie 21-22 janar, nuk janë zbatuar urdhra arrestet e prokurorisë nga zinxhiri i drejtuesve të lartë të policisë shtetit. Dhe mos arrestimi i tyre është një tjetër dëm që është bërë hetimit, sepse kur arreston njerëzit është tjetër situatë. Përdoren metoda
të tjera, u grumbullohen telefonat, u bëhet përgjim ambiental, meret njeri dikush që mund të thojë rëvla, unë do them të vërtetën. Si u dha kjo mundësi askujt, madje u mbështetën, ata u quajtën heronjë, më kupton, ata u dëmshuar blyën, etjera, etjera. Pra, pati një angazhim shtetëror, pati një angazhim shtetëror, për të blokuar gjithë hetimin. Unë nuk e di se sa mund të kthehet kjo si ngjarje, por nuk është asnjë. Prandaj këm gule të shkoj të krimitarë, të Spaku, se Spaku jeton gjërat për sëmbari. Të gjithë e kanë kuptuar këtë gjë. E duan se duan Spakun, të gjithë të Spaku shkojnë. Pra të gjithë, kur duan të bëjnë një denoncim, një gjë, të Spaku shkojnë. Pra ja njohin këtë merit Spaku, të Spaku i bën gjëra tamam. Por a shkon kjo të Spaku, ne nuk e dim. Shkon? Desha ta filloj fillin e fjallis aty kuela, Fredi. Ma ndje, Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut ka thënë diçka që populli shqiptare dinte shumë mirë. Pra, gjithë blokun shtetëror që i ka vendosur qeveria e kohës, ndërprerjes procedimit penal dhe gjithçka tjetër. Ma ndje, Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut vendos theksin edhe te Ministria e Punëve të Brendshme dhe Drejtuesi i Policisë së Shtetit. Një nga pikat e vendimarrjes së gjykatës, do t'i kthehem pyetjes tuaj, është dhe mungesa e planit të masave të policisë, sepse duhet thënë që Garda e Republikës është brenda perimetrit të sigurisë së kryeministrisë, ndërkohë që jashtë duhet vepronte policia e shtetit. Policia e shtetit nuk ishte një plan masash sipas vendimarrjes së Gjykatës Europiane Drejtave të Njeriut dhe nuk ishte as gjërat më minimale maskat kundra gaz. Prandaj dhe situata precipitoi dhe ju la Gardës së Republikës. Sigurisht për të kthyer përgjigjes pyetjes suaj, do të kishte vend për të shkuar të prokurorie posaçme, pavarësisht se ka një kallëzim të familjarëve, ka dhe një kallëzim të ministrit të drejtësisë, mund të shkohet aty vetëm sipas nenë 75A të kodit procedurës penale. Se ndoshta nuk është kompetente Spaku. Pra, prokuroria e posaçme do ta marrë në shqyrtim këtë çështje vetëm kur të jetë në kompetencë të saj. Pra, kur njëri nga personat i cili është në hetim, është në rrethin e personave i cili është ose deputet, ose minister i kohës, ose minister aktual. Pra nëse ndaj Zotit Basha do të regjistrojë procedim penal, apo ndaj ish-kryeministrit të kohës do të regjistrojë procedim penal, pa tjetër që do të merrte prokurorie posaçme. Tek denoncimi i familjarve ishin në fillim, ishte kryeministri i akuzuar, ishte Lulzim Basha, si ministri i brendshëm, dhe ishte edhe Andrea Prendri. Pra këta ishin tre. Pra duhet të ketë një urdhër regjistrimi të prokurorisë së Tiranës për të regjistruar këta persona. Se kuptoj këtë ping-pongun tani. Nuk ka asnjë procedural. Është kompetencë pra, e Spakut vetëm kur janë zyrtar të lartë dhe në nivel deputetësh. Por në rastin konkret, përveç të kallëzimit, duhet të regjistrohet. Pra mund ta bësh kallëzimin. Pra këta don në qoftë se ministri i drejtësisë ka bërë aktual, ka bërë vetëm deklaratë, ka bërë një kallëzim, kallëzimi është formal. Po është kallëzim, nëse ka kallëzuar Lulzim Bashën dhe Sali Berishën, pse nuk Po nuk dhe ku e ka bërë kallëzimin në Tiranë apo në te prokuroria e posaçme dhe prokuroria e posaçme me të drejtë e ka nxjerr jashtë kompetencës sepse çështja është në hetim te prokuroria e Tiranës. Prokurori i çështjes duhet të regjistrojë emrin te regjistri publik i prokurorisë dhe në pas nxjerr vendimin e mos kompetencës dhe çon aktet pranë prokurorisë posaçme. Nëse nuk ndodh kjo gjë, çështja do të qëndrojë sot e gjithë jetën derisa të zbardhë pranë prokurorisë. Edhe përgjigja që është dhënë edhe familjarëve, por dhe ajo që na është dhënë dhe ne kur kemi bërë në takime me kreun e prokurorisë posaçme, është e tillë që në momentin që prokuroria e Tiranës do shpalli mos kompetencën dhe se do të gjejë element që është Spaku kompetent për ta hetuar një element, një provë tjetër, atëherë padyshim që çështja do shkojë prapë në prokurinë e posaçme. Nuk është se është mbyllur kjo për që mos nuk të ta hetoj prokuria e posaçme. U fol për një provë të re, që ishte kjo audio, përgjimi e cila, me diktafon mbi komunikimet radiomarsë. Megjithëse është kërkuar nga ana e prokurorisë të Tiranës që kjo provë të sekuestrohej, të merret, të verifikohej, nuk është dorëzuar nga familjarët e Aleks Nikës. Ata pretendojnë gjithmonë që ne nuk kemi besim të prokuroria e Tiranës dhe këtë provë do ta dorëzojmë vetëm në prokurinë e posaçme. Kjo është cilësuar edhe në njoftimin e sotëm që ka bërë prokuroria e Tiranës, ku ka bërë një rezume të gjithë historikut
të hetimeve që po ndodhin tashmë. Dhe çfarë thuhet në në këtë sepse dje kryeministri don disa herë i konsideroi don madje prokurorin e çështjes pa shtyllë kurrizore. Si janë mbrojtur sot? Është e njëjta prokurore që e ka hetuar dhe më parë 21 janar. Kush është? Është prokurorja Marieta Zaimi, e cila po heton, por ajo që është e re dhe nga informacionin që kam unë është fakti që është çuar gzoja që më fal që është e Aleksnik, preda që Aleksnikës në një laborator në Itali dhe nga informacionet e fundit që kam, laboratori ka kërkuar prokurorisë Tiranës edhe armën. Pra krahas predës, e cila është e dëmtuar dhe nuk është marrë përsipër nga FBI-a ku është preda nuk duhet të shkojë vetëm bashkë me armën, duhet të shkojë të ska kuptim. Jo, është dërguar edhe është kërkuar edhe arma dhe kjo është ekspertiza që po bëhet që është nga pra duhet nga një vit tjetër Ferdinando që të shkojë don pas predës do të shkojë arma. Duhet të shkojë vetëm arma. Duhet të shkojnë besoj edhe predat e tjera që po janë gjithë në të njëjtin drejtim dhe që mund të kenë godit persona të tjera apo objekte të tjera. Nuk duhet të shkojë vetëm kjo, duhet të shkojnë edhe këto besoj, duhet të shkojnë shumë gjëra. Si shpjegohet që nuk kanë shkuar? Krahasim, nuk shkohet një predh atje dhe sepse ajo predh shkoi në Amerikë dhe laboratori e ktheu prokurorisë Tiranës në atë kohë pasi ishte e dëmtuar dhe nuk mund të bëj ekspertiza. Ishte pavlefshëm për identifikim preda. Pra donë amerikanët. FBI-a tha donë që ne nuk mund t'i bëjmë ekspertizë kësaj. Po tani donë të shpreset, shpritet nga italianët kur amerikanët thonë. 13 vjet kanë evaluar dhe laboratorët janë më të sofistikuar. Dhe kjo është dhe gjithë qëllimi që është dërguar në një laborator në Itali dhe priten të ketë rezultate, por krah asaj po bëhen dhe disa ekspertiza të tjera për të nxjerrë. Pasi, siç e theksova, nuk është se është vetëm Aleksnika pa autor. Kemi Hekuran Detën pa autor, pra dhe edhe disa të plagosur me cilëve dhe Fatos Mahmutaj. Edhe ky plagosja e tij është pa autor. Kjo kështu u shpret të paktën gjykata e apelit dhe u la në fuqi dhe nuk u mor fare në shqyrtim në gjykatën e lartë. Te kolegun Mahmutaj e pash edhe dje don kur u pyet tha don që je i gatshëm të bashkëpunosh ta, po shkojnë 13 vjet dhe nuk më kanë thirrur. Si e shpjegon Ferdinand? Tani Fatosi ishte i thirrur dhe në gjykat në si dëshmitar, po nuk erdhi. Në një fotografi ka qenë mbi një trampolin. Po, shumë afër ku ishin vendosur gazetarët. Aty në ngjitur me të ka qenë një vrar Aleksnika nuk e di kush. Hekuran Deta. Hekuran Deta ka qenë në krah me Fatosin. Fatosin e ka marrë dorat e kanë marrë mballë. Apo në trupu e ka marrë. Shë njëta, njëti drejtim qitje më duke ti e ti, lupo, si diçka e tjo. Ato si shplagosë në dorë duke transmituar live, dhe se ka kuptuar. Po ka qënë duke fërë telefon. Nuk është një pickim, nuk kur ka ikë tutje më mbrava, ka parë pas taj dorë në gjakosë, dhe prapë nuk ka menduar se e shplag plumbi, vetëm në spital kanë thënë që kjo e shplag plumbi. Dhe ju desh shkonde e ashteti që të mbyllë e mira historie e plagës, pastaj, nese. Tani, unë fillova të thoja këtu, sepse shumë e rëndësishme e besoj se çfarë ka ndodhur atë ditë. Pra, duke u larguar koha, duke blokuar hetimet sa të mundeshin nga shteti asaj kohe, ne kemi këtë situatë. Por, unë nuk jam dakord dhe me pjesën tjetër, që okej, erdhen në 13-ën në pushtet socialistët. Edhe për mes kësa historie e erdhën në pushtet. Pra, urrejtja populore unë gjizë edhe më tepër ndaj atyre që ishin në pushtet ndaj Sali Berishës edhe për shkak të kësa ngjarje. U shtuan votat për Partinë Socialiste, u paksuan votat për Partinë Demokratike. Dhe ata erdhën në pushtet. Dhe erdhën në pushtet kur çështjet ishin në gjykim, ishin të hapura, ishin rrugës, çështjet e kësa historie. Pra, ishin të freskta. Dhe nuk kam parë përveç se kur vjen data, një vjetori, dy vjetori, me radhë, që të interesohen, të kujtohen për këtë çështje. Të flasim si mbrojti Berisha njerëz të vetë dhe të argumentojmë se pse Partia Socialiste se ka bërë mirë punën e vetë dhe detyrimet e veta. Kam rreshtuar këtu një sërë, si tu është gjërash të provuara, apo të akuzuara në atë kohë, se çfarë bëri Berisha për të mbrojtur njerëz të vetë atë ditë. Pa. Atëherë, surmoj publikisht prokurorën e përgjithshme. Po, edhe presidentin e Republikës. Dhe presidentin e Republikës.
akuzoi opozitën për vrasjet me çadër pistolet, thika telmatik. Me thika përshin, me pistoleta që nuk janë në armatimin e gardës së policisë. Akuzoi gazetarët për puç, hetim parlamentar, për puç shteti, për gru shteti etj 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 etj. Ngurit shtetin këmbë. Nuk u lejua prokuria të jetonte ngjarjen e lirë. Janë mbyllur dyert e këtij ministrisë, janë fshirë gzojat, janë mbyllur dyert. Madje edhe gardistët nuk lejoheshin të venin të mjekoheshin në spital, po u bë një spital fushor aty te Lulishtja. U fshin kamerat e këtij ministrisë dhe tham. Po. Ashtu. Fillimisht u tha s'ka serva fare atyre të prokurisë kur vajtin atyre për kamerat. U mohua të ketë server për radiot marse edhense. Ato radiot marse edhense në djenin time mund të i qinsojnë vetë, inqizojnë vetë bisedën. Pra ishin shumë të avancuara dhe me një buton të i inqizojnë një dialogun që futej në atë radio. Pra dhe mund të jetë kjo, nuk është se është inqizuar me një diktofon, rasti e sa i qinsojnë Lartan Hoxha, po ajo vetë e inqizojnë një pjesë të tjilë. Tjetër, nuk u dharë armatimi i gardës për ekspertim. Jo se nuk kemi armë të tjera, e tjera, e tjera. Nuk u zbatuan urdhat e policisë për arrestimet, dhe këtu u bë gjithë loja e madhe, 18 ditë. U fshin provat brenda kryeministrisë. Laboratori kriminalistik nuk nxori asnjë përfundim. I joni. Pra nuk nxori asnjë përfundim për faktin që tyta armës Andreas Prendit është ndërruar me tytën e shoferit, që ka është përpjekur të dëmtohet gjilpëra me një mjet me goditje, që është tentuar të prishet numëri automatiku të Agim Lupos, e të tjera gjitha që i nxorën Amerikanët dhe që i bën dhe armët përgjese për vrasjet. Kjo armë ka bërra këtë, kjo armë ka bërra këtë, këtë përcaktuar Amerikanët më mbrava. Laboratori jo nuk bëri dot asgjë, që tregon presionin politik që është bërë, dhe që ka rezultuar i efektshëm në atë periudhë. Tjetër, drejtori i spitalit ushtarak, ju e mbani mend, tha janë vrarë nga afër. Po. U bë ekspert kriminalist, i pa me mikroskop gjurmët e barotit. E mbaj mend. E tmerrshme. Keni nxirr si televizion një video ku një nga ekspertët e Institutit të Mjekësisë Ligjore merrte ashklat që ishin larg vrimës. Po një ndoc, një ndoc. Ndoc çift Elia se si e kishte. Dhe i shtynte me lezet me gisht dhe i qonte si ashkla në vrimën e futjes së plumbit. Pra donë në buzën, por fishe ku kishte bër rikoshet të pemët edhe idenë e rikoshetës. Një ide që u situash nga shteti i kohës u emetua dhe që gjykata e pranoi si tillë. Po. Tjetër, Emerav dhe Berisha në konferencë për shtyp. E dëgjova tani, vura ato, në atë periudhë, 2-3 ditë më mbarava, thotë, një prokurorie përgjegjshme vepron dhe jep zgjidhje. Me fjalë prokuroria është e papërgjegjshme dhe prokuroria është e papërgjegjshme dhe nuk po jep zgjidhje. Por kur kjo nuk ndodh, pra kur nuk jepet zgjidhje, atëherë ka gjithnjë rrugë të tjera për të zgjidhur. Do me thënë, Sali Berisha e përjashtoj prokurorin me këtë mënyrë të folur dhe me këtë deklarim. Pra, kjo është mënyra si rezultat që patëm. Qfar patëm si rezultati gjithë deputetet kanë qenë të spitali ushtarak, deputetet të PD-së. Ishë shpërndarë, po bënin gjithë punën e tyre. Nuk ishin pa punë atë ditë. Kanë bërë punën e tyre. Dhe kemi rezultati investimit Berishës që gjykata i nxori vrasje nga pakujdesia. Ndërko, që edhe në vendimin e gjykatës të Strasburgut, nuk janë marë parasysh të qitjet e armëve në dërtim në lartësin e njeriut. E disa ishin këto në ekspertizën e prokurorisë shqiptare. Ishin qitje në ajer. Jo, qitje drejt për drejta. E disa sa ishin, sa qitje drejt për drejta kishte? Kishte 26 goditje në lartësinë e njeriut në gardin rrethues. 26 goditje në gardh, shenja në gardh. Po hapësirat midis shufrave të hekurave, atëherë bien mbi 100. Plumba kanë shkuar në drejtim të turmës. Fatmirësisht kemi pas pak të vrarë. Fatmirësisht. Dhe i bie që në asnjë rast këtu nuk ka të shtena në ajër. Këtu ka të shtena të drejtë për drejta. Janë gjithë plumbat
e dytë akuzuarve janë gjetë në trupat e njerëzve. E dytë akuzuarve janë gjetë në trupat e njerëzve, në brendësit trupat e njerëzve. Ndrea Prendi nuk, kam këtu një fletje, thot në drejtimi ku ka qitë Ndrea Prendi, nuk ka vrarë vetë njëri, ku ka plagosë dhe disa të tjerë. Pra, e gjithë kjo histori, u manipulua, shteti e bëri punë në vetë, Berisha arriti që dhe në vetë, dhe i mbrojti njerëz në vetë. Tani, do të themi se si nuk i ka mbrojtur njerëz në vetë Partia Socialiste? Sa do të pyesje? Sepse ja. Don ju dha nga 100.000 euro familjeve dëm shpërblim, ndërkohë do unë ju premton çdo vit drejtësi. Ja të them se si? Si ka funksionuar ja kjo shumicë si Partia Socialiste nuk i ka mbrojtur njerëz në vetë? Po. Sepse nuk e ka pas asnjëherë mendjen të ato njerëzit, përveç në momentin kur vinte një vjetori, atëherë kujtoheshin për ata. Kishin halle shumë të mëdha, e vrisnin hallet e kombit, kishin halle shumë të mëdha. Ato halle që na kanë çuar te një nga regjimet më të korruptuara në botë. Këto ishin ato hallet që i vrisnin dhe i mundonin. Nëse, vazhdojmë. Në 2014, Saimir Tahiri, me iniciativën e vet, shkund policin, shërbimin e kontrollit brendshëm në atë kohë, që të bëjë një hetim për mosbatimin e urdhër arresteve nga policia, nga krerët e policisë në atë periudhë. Bëhet një hetim. Merre në pyetje Agron Kuliqi, Hysni Burga i Merat, që ishin zinxhiri i drejtues. Ata ishin larguar në atë periudhë. Jo, nuk ishin hetuar, ata ishin hetuar garda. Ishin larguar nga funksionet, apo mund të hetohen dhe a posteriori. Po çfarë rëndësie ka, më vëlla, jemi 2 vjet më 3 vjet mbas ngjarjes jemi. Po. Dhe konkludohet. Jo, edhe çfarë të ndërpreva. Çfarë rëndësie ka? Nuk ka rëndësi se janë detyrë. Sepse shërbimi penal o zotri. Mendoja që heton shërbimi brendshëm heton vetëm ata që janë në funksion, jo ishët. Ish. Okej. Nuk e di këtë pjesë se ish policë kanë qenë policë. Po. Ai e bëri. Shërbimi kontrollit të brendshëm, mbase ndonjëri ka qenë ende në detyrë, nuk e di. Dhe arrihet në konkluzionin, pra në këtë hetim të SHKB-s, arrihet në konkluzionin që duke mos u zbatuar urdhrat e arresteve për 18 ditë, për pasoj u zhdukën dhe u dëmtuan prova. Dhe i rreshtuan se çfarë ndodhi. U ndërruan tytat e armëve, u prishin numrat e armëve, u fshin pamjet e kryeministrisë etj. Pra, u dha kohë mos zbatimi i urdhrave të arresteve. Po mos e pak kontradiktor me veten, jo si jam fare. Sepse the don që kjo qeveri nuk është marrë me këtë. Po ta mbaroj. Okej, dakor. Ta mbaroj. Tu fillon ajo pjesa që nuk është marrë. Ka një por gjithnjë. Jo, dëgjoj deri në fund dhe pastaj fol. Okej. Pra janë marrë në kohën e Saimir Tahirit me këtë punë dhe kanë konkluduar që mos zbatimi i urdhrave të arresteve çojnë zhduke provash. Në këtë moment është shuar prokurorisë së përgjithshme, në atë kohë të drejtuar nga Adriatik Lalla, ky konkluzion për të filluar çështje penale, ose jo. Dhe në asnjë rast nuk është marrë vesh sot e kësaj dite që flasim ne dy se ç'u bë me këtë raport. Me këtë raport. Me këtë nuk e di tani se si kanë termat ato që ja çon atyre për vlerësim, që a mund të fillojë një ndjekje penale apo jo. Sepse Lalla nuk u ka çuar përgjigje zyrtare dhe sot e kësaj dite nuk e kanë vrarë mendjen këta socialistë se ç'u bë me këtë dosje. Mor ta gjejnë të pezulluar që nuk ka vepër penale, ta gjejnë dhe ta nxjerrin publik, nuk kanë shkuar, kanë përtuar ta bëjnë dhe kaq. Vazhdojmë më mbrapa. Çfarë ndodh? Vjen ministër, si e kishte ai që u mor me protestat ai Kokbardhi? Fatmir Xhafa. Jo, jo, më mbrapa. Ministri kujt? Bëri veting në polici, si e kishte ai më. Vetingun e policisë, ministri i punëve të brendshme. Eroj, ministri i punëve të brendshme, ai që u mor me gazin Lotësiellës, si e kishte. Aha, Alexander Leshej, po. Dhe bëhet ai vetingu i famshëm në polici. Dhe vjen dhe në të njëjtën periudhë na vijnë në kryet e policisë shqiptare ata që janë dhe sot. Që janë të njëjtët persona që kanë qenë në kryet e policisë shqiptare në vitin 2011, kur ka ndodhur ngjarja. Po. Me Metru Mullaku, Tonin Voca, e ku diun janë akoma. Ata që ishin janë akoma. Këta vinë në këtë periudhë. Vinë grupi Çiftelia, vinë këta. E para punë që bën, këputën oficerin e policisë gjyqësore që i mori në pyetje për 21 janarin, Arben Frashën, e hodhën në rrugë. Sot e kësaj ditë është në rrugë. Ky është njeri që ka votuar dhe voton socialistët ky njeriu. Dhe ky që bëri atë hetimin, që e bëri shumë mirë. Pra,
Vazhdojmë. Vazhdojmë, se ka gallat në këtë histori. Në 11 duket atë gallat është. 11 nëntor 2023. Është më shumë për të qartë sa për të qeshur. 11 nëntor 2023. Pa. Ministri Balla thot tekstualisht, publikisht, rumbullaku po merret me hetimet për përgjegjësitë që mban policia shtetit në 21 janar. Pra, rumbullaku i grupit Shiftelia, rumbullaku që në atë kohë ka qenë zvënës drejtor i përgjithshëm i policisë të shtetit, do hetoj rumbullaku në 21 janarit. E kupton ti se sa për të qeshur është kjo? Kjo është për t'iku me vrapë, më rëbur. A e kupton? Pra ndaj po them që këta në asë duk din t'i mbaj njerës të tyre, i kanë edhe në rrugë, dhe kanë marrë ato njerës të 21 janarit, i mbajnë aty dhe u thonë shkohet to t'i dhanë jo Muhamet Rumbullaku, a i mirë atë Muhamet Rumbullaku në keqë të 21 janarit. A merë vesh se sa për të qeshu e për të qarë janë. Janë të merë. Dhe ne të presim nga këta njerës që kanë qenë në pushtet ka gjatë dhe që kujtojnë për këtë ngjarje, kujtojnë vetëm kur u vjen veza, kur u vjen ai përvjetori. Kam pasur dhe kanë shumë pushtet ta kishin mbaruar këtë histori. Duhet ishte gjetur në gjithë atë histori aty që ishin brenda kryeministrisë me 10 njerëz një njerëz të tregonte se çfarë ka ndodhur në brendësi. Pse u nxi syri komandantit gardës, pse Berisha e kishte buzën të dëmtuar diku. Çfarë ndodhi aty? Çfarë urdhrash u dhan? Dhe nga një person, pastaj shkohet e të tjerët e me radhë, krijohen disa dëshmitar apo ku diun dhe zbardhet ngjarja çka ka ndodhur. Si ka mundësi që Andrea Prendi nxjerr pistoletën dhe qëllon në drejtim të turmës disa herë rresht, 13 herë në drejtim të turmës? Ai tjetri lupa, si ka mundësi që qëllon me breshërinë drejt dhe të tjerët azem nuk kanë qelluar? Çka ka ndodhur? Pra gjithë këto gjëra duhet të zbardhen. Kjo është historia. Jo kemi pushtet neve si Berishën atë kohë, kam një pushtet pa kufizuar dhe i mbyllun gjera dhe i bëj si duun. Më kupton? Por, dhe këta të tjerë tralala mbas korrupsionit dhe zbëjnë azjerë. Por mos ke në një optikë gabuar do që do e gjykon dhe e shikon nga një optike e shtetit, e partisë shtet, sepse do këtu kemi pushtetet të ndara. Prokuroria dhe gjykatat duhet ta fetonin dhe të bënin drejtësi. Më fakt, të presion që po bëhet tani për këtë histori, pse se kam bërë që në fillim? Pse po e bëjnë tani presionin? Pse se kam bërë që në fillim? Pse se ndoqën këtë çështje deri në fund? A e ndoqën deri në Strasburg këtë çështje? Nuk e ndoqën. Pse e lan? A kupton ti që kjo historia e kësaj që po bërtasin këta tani, se po bërtasin për Strasburgun, ta për fal, për gjykatën evropiane të drejtave njeriu, mund të jetë Strasburg, nuk e di. Po bërtasin tani. Investimi kujt është? I familjarëve. Nuk është shtetit. E kupton ti tani? Kaq më kaq një karafil. Ai karafil i pushtetit e hedhin atij edhe në rregull janë kanë marrë punë. Po si e shpjegon pastaj don që ose çfarë ndodh aty te prokuroria? Vërtet është don kaq pa shtyll kurrizore? Në dy raste që ndjek unë nga prokuroria e Tiranës është fiks pa shtyll kurrizore. Në këtë rastin konkret? Në dy raste tjera që njofun. Një prokurori inexistente. Po ashtu dhe prokuroria e përgjithshme. E ke dëgjuar ndonjëherë ti përveç faktit, e kanë kaluar vetingun ta. Para dy ditësh që ka thirrur në një takim ministri i brendshëm, prokurorin e përgjithshëm, e ke dëgjuar nga ky moment dhe një vitresh ndonjëherë emrin e prokurorit përgjithshëm që ka prokuror të përgjithshëm Shqipëri? E ke dëgjuar ndonjëherë? Po ish një prokuror don si gjithë të tjerë, sepse nuk është më prokuror përgjithshëm piramidë. Dhe i mban të punojnë këto burt, i mbështet. Kanë çështje këto të prokurorisë të Tiranës, çështje sensitive. I mbështet. U jep mundësi. I ndjek. Nuk e di. Avokat, si e shikon, qa për shtypje të la, don, vendimi i Strasburgut? Mua më bërja aty për shtypje, don, që kishe, don, që pale edhe avokatura e shtetit, don, pra qeveria shqiptare. Pa tjetër që... Si e shikoje vendimin e saj, don, që dy palë do në që kam përshtypjen duhet ishin bashkë, ishin me qëndrime diametralisht të kundër të aty. Pa tjetër që po, në Gjykatën Europiane të Drejtave të Njeriut, si pas Kovendës Europiane të Drejtave të Njeriut dhe 18 protokolleve të saj shtesë, pala që përfajson është mbrojtësi në përmjet prokurës posaqme dhe përfajson palën kërkuese, gjithashtu është përfajsuesi i qeverisë shqiptare dhe avokatura e shtetit. Ata, mos të rrim diçka zoti Babaramo, që ata përfajsojnë shtetin dhe jo pushtetin. Pra, në optikin... Për njëmë se kjo avokatura, më duke donë si kur
Në optikë... Sikur s'ka ndryshuar do në shumica dhe sikur nuk ka vullnet politik, sepse mbaj mend do në edhe, edhe do në kjo qeveri, edhe kjo avokatur e kësaj qeverie, e quan do në gërdecin aksident teknologjik. Pa tjetër që po... E quan do në këtë, do në ban qëndrim kundër familjeve të viktimave në Strasbourg. Po, ajo është detyra e avokaturës së shtetit. Si, detyra e avokaturës së shtetit... Bëj avokaturën e djallit. Pa tjetër që po, okay. Sepse në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut, ajo përfaqëson interesat e Shqipërisë, jo interesat e pushtetit të Sali Berishës apo të kryeministrit aktual. Pra, avokatura e shtetit do jetë gjithmonë palë kundështare me gjithë kërkuesit që janë në kundështim po edhe me... Kur ata kanë drejtë. Edhe kur ata kanë të drejtë, kjo është detyra e saj funksionale që të mbrojë, sepse në rastin konkret, familjarët e të ndjerit Nika nuk kërkuan asnjë shpërblim material. Por në rastet të tjera, me shumë fisnikëri e refuzuan. Patjetër, patjetër. Dhe duan drejtësi. Pra duan drejtësi dhe Strasburgu i dha të drejtë. Tani do. Shikoj, mos ta abuzojmë edhe diçka. Strasburgu i dha të drejtë. Strasburgu nëpërmjet vendimit të saj nuk e ka zgjidhur çështjen, sepse nuk ka çfarë të zgjidhë. Pra ka konstatuar atë që gjithë shqiptarët e dinin, që është një krim shtetëror, që kryeministri i kohës ka penguar hetimet, që zinxhiri komandues nuk është dënuar ashtu siç duhet dhe mbi të gjitha është abuzuar gjatë gjithë kësaj kohe. Nuk pandon të njëjtën gjë të kishte pohuar dhe ky avokati i shtetit aty. Po nuk e pohonte dot avokati i shtetit sepse po ta them edhe një herë, përfaqëson interesat e shtetit dhe jo të pushtetit. Pra, Republika e Shqipërisë i ka vrarë se kuptoj dom të shtetit. Republika e Shqipërisë i ka vrarë këta. Nuk i ka vrarë pushteti. Pushtetet ndrojnë. Po mirë më don kur bën shteti krim, kërkon dhe ndjes, ma. Po s'kërkon, nuk kërkon shteti shqiptar ndjes. Në para... Po shteti shqiptar kërkojnë ndjes për krimet e Enver Hoxhës, o zotri, se s'po të kuptoj. Po nuk ka kërkuar shteti shqiptar ndjes për 21 janarin, dhe nuk ka për të kërkuar asë një ndjes të duket për 20... normale. Absolutisht që s'duket normale, por që jetojmë në një vend anormal dhe anormaliteti... Ndjes për mungesën time është... të kulturës juridike, por një... unë besoj do unë që drejtësia ngrihet mbi moralin dhe mbi të vërtetën. Këto janë dy dhe kolona. Dhe fatkeqësisht, Gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut nuk i ka dhënë zgjidhje problemit, sepse problemi është pas zgjidhje, sepse çështja është ende në hetim. Ferdinand, ty të bëri për shtypje doon që kjo qëndrimi i avokaturës së shtetit doon, përfaqësuesit të qeverisë në gjyqin Strasburg doon, sikur që ai para 12 vjetëve doon ai i qeveris Berisha. Nuk e di këtë pjesën e... Do në tek vendimi është aty? Unë kam vetëm vendimin. Oke. Okay. Në kam lexuar dhe nuk shof në nëngje, po... Këtë di tani, ke një pyetje tjetër për para se them diçka... Po, thuaj, qa ke për të tëmë? Atëherë. Folëm për historinë e gjykimit. Ki qoj këto njerëzit në para akuzës për vrasje padashja, po që ishë në ato vrasje me klumba rikoshetë. Nga pakujdesia. Nga pakujdesia, atëherë. Jo, ishte gjykata që e vlerësoi ashtu, po, gjykata. Ndërsa tani, prokuroria që... Duhet të kemi një gjë parasysh. Vrasje me dashje. Duhet të kemi një gjë parasysh. Bravo, është shumë e rëndësishme. Vendimi i gjykatës drejt europiane drejta njeriut është fix, sikur copy-paste, i akuzës që ka mbrojtur Altin Dumani në gjykatën e apelit. E kupton? Është shumë e rëndësishme. Pra që vërteton që prokuroria ka qenë të pak në gjykatën e apelit, besoj se në gjykatën e shkallës. Edhe shkallës pak, në lartësinë e situatës. Ka qenë në rregull. Po pra, ka kërkuar 23 dhe 25 vite me hetimin e ngjarjes dhe me vlerësimin e provave dhe me fajsimin e provuar të autorëve. Gjykata nuk ka qenë në rregull. Gjykata ka dhënë vendim të paligjshëm. Pra, edhe një herë, që ka gjetë gjykata e Strasburgut janë të barabarta me mbrojtjen e akuzës apo atë quhet pretencë në gjykatën e apelit të bërë nga Altin Dumani, sot krehu i prokurorit special. Është njëjtë dhe me atë që është bërë nga prokurorët në gjykatën e shkallës parë. Mundet, nuk e ka di, po këtë e di, këtë e kemi ndjekur, këtë e veçojnë. Dhe është e njëjta, si që mbrojti në shkallën e parë, ashtu mbrojt dhe në gjykatën e apelit. Por ishte gjykata që në të dyja raste, si në shkallën e parë dhe në gjykatën e apelit, ndryshoi kualifikimin e veprës penale. Pra, nga vrasje me dashje që kërkoi prokuroria, gjykata që e kualifikoi akuzën vrasje nga pakujdesia dhe dha një vit burg për Ndrea Prendin dhe 2 vite për Agim Lupon.
Po, dhe gjykata e lartë në atë kohë nuk e mori fare në shqyrtim, duke lënë në fuqi vendimin e gjykatës së apelit. Pra kanë çaluar çështja tek gjykatat, mendoj unë, sesa te prokuroria. Pasi dhe vendimi i Strasburgut e kapiti shumë mirë Ferdinandi, dhe vendimi i Strasburgut është pothuajse të njëjtat argumenta që ka pasur prokuroria si në shkallën e parë në gjykatën e apelit. Janë të njëjta edhe fakti edhe prokuroria ka thonë fakti që shumë gëzoja janë gjetur në lartësinë e trupit të njeriu tregon që ata nuk kanë qëlluar në ajër, kanë qëlluar drejt për drejt. Pra të gjitha këto që janë thënë në gjykatën e Strasburgut kanë qënë dhe në konkluzionet e prokurisë si në shkallën e parë dhe në gjykatën e apelit, por nuk janë marrë parasysh nga gjykata. Nuk e di, gjykata kanë qënë unison për të çështje. Me sa duket, aty ka shpunuar tek gjyqtarët, se sa tek prokurorët në atë kohë. Gjithsesi, betet shpresë tashmë që ndoshta rihetimi, ose ndoshta mbase mund ta merret rishikimi. Çfarë pritet donë që të kalojë në SPAK, të realizohet kërkesa e... Nga informacionet që kam përshtypjen që kjo çështje do përfundojë në SPAK. Të shpresojmë. Ka dy probleme. Njëri problem është çështja e të ndjerit nika, i cili nuk është hetuar dhe nuk është gjykuar, dhe e cila mund të përfundojë në SPAK apo jo, më shumë gjasa do të përfundojë në SPAK. Ajo që duhet të bëhet nga familjarët dhe nga mbrojtësit e familjarëve është kërkesa për rishikim në gjykatën e lartë. Që do thotë, nëse ky regjistrim audio i komandave të dhëna nga zinxhiri komandues do të konstatohet si i saktë dhe i pandoryrje, sigurisht që gjykata e lartë mund të vendosë rishikimin. Por, sigurisht që mbrojtësit në rrasë parë duhet të shfrytëzojnë afatin që është afati një vjeçar. Në qoftë se nuk shfrytëzojnë afatin një vjeçar, nga dita që ka dalë në dispozicion përgjimi ose audio përgjimi, kjo bie në dekadencë dhe gjykata e lartë nuk mund të rishikoj vendimin edhe për dy të ndjerit e tjerë që këta persona kanë marrë vrasje me nga pakujdesia. Duhet sqaruar edhe një koncept, ku ndryshon vrasja me dashje indirekte dhe vrasja nga pakujdesia. Vrasja me dashje indirekte është kur personi parashikon ardhin e pasojave, nuk i dëshiron ato dhe me ndërgjegje lejon ardhin e tyre. Pra, si që është të qëlluarit me breshëri në masë, kur objektiv është një person, pra dëshiron të vrasësh atë, por nëse do të vriten edhe personat të tjerë, nuk përbën problem për atentatorin. Kjo është vrasja me dashje indirekte. Ndërkoj që vrasja nga pakujdesia në formën e neglijencës ose vetbesimin të tepruar, është kur i parashikon mundësinë e ardhjes pasojave, nuk i dëshiron dhe me mendjeleci shpreson që t'i shmangësh. Pra, pavarësisht se është qëlluar në lartësinë e trupit të njerëzit, gjykata e shkallës parë dhe lënë fuqi nga gjykata e apelit, vendosë që kemi të bëjmë me vrasje nga pakujdesia në formën e neglijencës dhe jo vrasje me dashje në formën indirekte të saj. Qartë. Ferdinand? Po, jo, desha të... se më ka bërë shumë përshtypje, gjithmonë nga dosja e prokurorisë, sjellja e ndreja prendit në këtë histori. Prokuroria shkruan në pretensën e saj që Andrea Prendi ka qenë i pozicionuar në mes të rrugës së sektorit verior të kryeministrisë, ka qitur me pistoletën e tij Beretta, jep numrin e pistoletës, 11 fishek luftarak 9 mm në drejtim perëndimor, në një zonë ku qëndronte viktima Faik Myrto, personi i plagosur Artes Dybeli, viktima Aleksandër Nika. Po më ndjek? Po të ndjek. Atëherë. Pra, ka qëlluar 11 herë në drejtim të ullët, me fjallu lartë, në drejtim të lartësisë njerëzve, në drejtimi ku qëndronte Faik Myrto i vrarë, Aleksandër Nika i vrarë dhe i plagosur Artes Dybeli. Dhe, pas njarjes, a i ndroj tytën e pistoletës me tytën e pistoletës së shoferit vetë. Pse? Për të shëvë prova. Dëmtoj dhe gjilpërën. Në vijim, a i është marrë në pyetje. Kjo është shumë rëndësishme. Dhe ka gënyer hetuesit.
ka gënjur hetuesit. Ka thënë: "Nuk kam qelluar fare me armë zjarrin edhe nuk kam dhënë urdhër as komanduar njësi mbështetëse apo njësi speciale për të qelluar me armë në drejtim të protestuesve." Kjo është dëshmia numër 1 e tij. Zhgënjeshtër. Dëshmia numër 2, pak më brava, para hetuesve është: "Kam qitur me armën time, por jo në drejtim të turmës, por në armë." Dhe kjo është gënjeshtër, më brava ekspertiza amerikane vërtetoi që plumat e armëve të ishin trupat e viktimave. Pra, dhe duke i pasur këto të dhëna, gjykata ka gjykuar që ky njeri është i pafajshëm. Këto të gjëra, unë nuk e dia mund të hetohen, a kanë skaduar, a fatet, a mund të merret një gjë, por një gjë është e vërtetë. Këta janë vrasës që qarkullojnë sot të lirë. Vrasës që qarkullojnë sot të lirë. Unë nuk e di se ç'a ligji kap, a janë parashkruar, a s'janë parashkruar, a janë gjërat në rregull, po vrasit janë të lirë. Avokat, janë parashkruar? Pa tjetër që jo. Vepra penale e vrasës do të paktën 25 vite të që të parashkruat. Nuk jemi në kuadrën e parashkrimit. Pa tjetër që çdo moment që kalon bëhet më vështirë hetimi, zbardhja e çështjes, dashëm tepër edhe për prokurorinë e posaçme sikur ta marr nesër në dorë, sigurisht që mund të ketë një predispozitë më të madhe për ta zgjidhur çështjen. Jo se prokuroria e Tiranës ka qenë praq kohë sa ka qenë gjitha ato që përmendi Fredi që ndrojnë dhe praq kohë sa ka qenë e cunguar, e ka bërë deri diku punën e saj. Si në shkallë parë, si në gjykatën e apelit, pashtu edhe në gjykatën e lartë, ajo që ka ceduar nga dhënia e drejtësisë, sepse mos harrojmë diçka, që në Republikën e Shqipërisë, organi në dhënien e drejtësisë nuk është prokuroria, është gjykata, dhe ajo që ka ceduar, si në shkallë parë, edhe në gjykatën e apelit, me prova që bënin mu, kur thot populli, kanë dhënë një kush kanë qenë gjykatësit në shkallën e parë dhe kush kanë qenë gjykatësit në shkallën e dytë? Kuptojnë Ferdinand? Të gjithë gjyqtarët që kanë dhënë vendimin në shkallë të parë janë larguar pothuajse nga vettingu. Okej. Okay. Njëri ka kaluar vettingun, dy të tjerë janë larguar nga vettingu. Po njëri ka kaluar vettingun. Kush është ai që ka kaluar? Më mirë mos përmendim. Kryesuesi i seancës. Kryesuesi i seancës e ka kaluar. Nëse unë di që ka qenë 2-1 në apel, ë? Nuk e di tani se kush si. Në apel janë larguar, ndërsa në gjykatën e shkallës së parë, kryesuesi i seancës e ka kaluar vettingun. Shkallën e parë vettingut po janë kemuar në KPA. Në qoftë se kalon nga prokuroria e rrethit gjyqësor Tiranë në prokurorinë e posaçme. Prokurorinë e posaçme. Pritet të ketë element të rinj apo do ndryshon vetëm vullneti që mendohet, presupozohet se do ketë nga prokuroria, apo pritet të ketë dhe elemente të rej, të rinj? Tani, gjithë qëllimi është të shkohet te urdhërusit. Kjo është qëllimi që edhe familjarët dhe paktën dhe kallëzimi që kishte bërë dhe ministri i drejtësisë ishte me emër konkret, pra ishte tek kryeministri i kohës, te ministri i brendshëm dhe te Andrea Prendi, pra te urdhërusit, pasi të gjithë dyshojnë, kjo është artikuluar dhe më herët që ka patur një urdhër për të qëlluar, pasi po të vëshëre në momentin që është qëlluar me fishek jo manovre, fishek të vërtet, ka qënë diku nga ora 4-5, ku dhe intensiteti i protestës kishte rënë. Dhe nuk është qëlluar në momentin nëse do të, si që shprehur dhe në gjukat, Andrea Prendi, që po rrezikohej jeta e kryeministrit dhe po rrezikohesh edhe të futeshin në kryeministri. Nuk u qëlluar në momentin kur hyri makina, nëse do ishte qëlluar në momentin që makina hyri dhe goditi portën dhe hapi derën, atëherë mund të justifikoj, po fakti që është qëlluar në atë kohë kur kishte rënë intensiteti i protestës dhe kur po shumica e protestuesve po largoheshin, ka dyshime që është bërë urdhër dhe kjo është qëllimi që dhe familjarët dhe ajo audio e cila është të paktën është thënë nga natyra, është dërguar në media, por nuk është dorëzuar ende në prokurori, tregon që dhe këtu mund të jetë dhe e reja dhe mund ta marrë prokuroria e posaçme, nëse do të kemi një zyrtar të lartë të akuzuar për këtë gjë që mund të jetë ndoshta nuk e di nëse do të regjistrohet me emër siç tha dhe avokati, ndoshta për
Sali Berishën ose për ministrin e Brendshëm të kohës Lulzim Basha. Pra kush janë personat që kanë urdhëruar që të qëllohet? Se padyshim që të qëllosh në atë kohë, unë kam qenë vetë siç e theksova në shesh dhe na u duket çuditshme që si ka mundësi të qëllohet me fishek, sepse protesta kishte patur shumë, por nuk ishte qëlluar asnjëherë me fishek, gjithmonë ishte qëlluar me fishek manovre, ndërkohë që të qëllosh me po pra me të qëllosh drejt për drejt, padyshim ata nuk e kanë bërë me kokën e tyre. Këtu ndoshta kjo është prova e re që mund dalë. Pra urdhërusit, kush kanë qenë urdhërusit që e kanë dhënë urdhër për të qëlluar me... Nëse do të administrohet përgjimi audio dhe do të ketë një akt ekspertimi kompjuterik që të verifikohet autenticiteti i Andrea Prendit, pra nëse është apo jo zeriti, atëherë patjetër që mund të ketë një zhvillim të ri. Jo vetëm për Alex Nikën, por edhe për dy të tjerë të Kjo ishte pjesa e parë e këtij emisioni. Në pjesën e dytë do kemi një të ftuar të veçantë nga Prishtina, ministrin e infrastrukturës, një nga themeluesit e vetëvendosjes, zotin Liburn Aliu, i cili pak kohë më parë, pak javë më parë, do në tronditi opinionin publik, duke thënë se projekti i Kosovës është një projekt i përkohshëm. Përse është i përkohshëm? Çfarë nënkupton? Nënkupton një bashkim, një shuarje të shtetit të Kosovës dhe krijimin e një shteti të përbashkët Shqipëri-Kosovë. Kjo do jetë një nga temat kryesore të intervistës me të. Ndërkohë do të flasim dhe për klimën mes dy qeverive, do të flasim për bashkëpunimin në fushën e infrastrukturës në hapësirën shqiptare. Publicitet dhe rikthehemi pas një hapësire fare të shkurtër në intervistë. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Kam kënaqësinë e veçantë që kam në studio për një intervistë ministrin e infrastrukturës, një nga themeluesit e vetëvendosjes, zotin Liburn Aliu. Zoti Aliu, mirëmbrëma. Faleminderit që jeni sot në studio. Faleminderit shumë, është kënaqësi të jem në studion e ju. Në çfarë niveli janë marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës? Ose më saktë, cili është projekti më i rëndësishëm aktualisht, domthonjë që bashkon këto dy vende? Pavarësisht që 15 vjet më parë ishte rruga e kombit. Po, ndërtimi i saj. Po, ishte rruga e kombit, pavarësisht që nuk arritëm ta bënim në lidhje të dy qeverive. Projektet të cilat i kemi inicu dhe kemi mjaft marrëveshje të nënshkruara, kanë marrë dhe po marrën çdo ditë rrugën e tyre. Dhe progresi qoftë në qarkullimin mes të dyja republikave, qoftë në kalimin e lehtë në kufi dhe lehtësimet e vazhdueshme që bën, qoftë në investimet e ndryshme në zbatimin e marrëveshjeve që i kemi pas, në takimet e rregullta që i kemi mes ministrave. Mendoj se pavarësisht që nuk është bajta e mbledhje, prapë se prapë marrëdhëniet dhe projektet vazhdojnë në të njëjtën mënyrë, me paq intensitet ashtu siç kanë qenë më parë. Në ministrinë që unë udhëheq, janë dy ministri homologe në Republikën e Shqipërisë. Është Ministria e Infrastrukturës, po ashtu edhe ajo e Mjedisit, pra Ministria Belinda Balluhë dhe Ministria Mirela Kumbaro, me të cilat, me të dyat, ministrit kemi pas dhe vazhdojmë të kemi marrëdhënie jashtëzakonisht të mira, kemi marrëveshje të nënshkruara dhe kemi punë drejt zbatimit të atyre marrëveshjeve. Është të i kaluar ai ngërçi i anullimit të mbledhjes së përbashkët të dy qeverive dhe a do bëhet dikur apo sa të jenë këta dy kryeministra nuk bëhet? Unë besoj që do bëhet, ndërsa një ngërçi i tillë nuk vret mes ministrave, spakun mes me dhe dy ministrëve homologë të cilat i kam, vazhdon të jetë po e njëjta atmosferë, ambient, bashkëpunim, ashtu si ka qenë për para. Dhe po mendoj që projektet po ecin. Në ministrinë ku jam unë, ka projekte të cilat i kemi fillu bashkë, ta zëmë me ministrën Mirela Kumbaro, e kemi bashkë me Republikën e Maqedonisë Veriut, synojmë të kemi menaxhim të përbashkët të parkut nacional në Bjeshkët e Sharrit. Po ashtu, duhet përkujtoj që Kosova nuk mund të marrë pjesë në shumë konferenca të ndryshme, ndërtohet edhe ajo e COP28 që ishte këtë vit që mbajt në Dubai,
për shkak se nuk njihet nga kombet e bashkume. Në anën tjetër, në fushën e ndryshimeve klimatike, ne edhe ndikojmë dhe ndikohemi dhe është jashtëzakonisht e rëndësishme që të marrim pjesë në këto konferenca. Dhe unë kam qenë në atë konferencë si pjesë e delegacionit të Republikës së Shqipërisë. Pra, me çfarë titulli? Si ministër. Si ministër. Si bashkëministër. Unë isha në Begjin tim shumë të Republikës së Shqipërisë dhe ishte aty Livorna Liu, ministër. Pra, dhe jo në kuptim në cilësinë e ministrit, po në cilësinë e pjesës së delegacionit. Një që delegacioni ka qenë edhe mysafir të shtetit të Emirateve të Bashkuara Arabe, e po ashtu edhe pjesë e delegacionit gjerman. Kjo ka qenë mënyra se si e kemi thyë akullin të mund të deportojmë në përto konferencat e ndryshme ku Kosovës si në vitën qasin e fondet e rëndësishme që janë ato të UNFCCC-s që janë të rëndësishme për ndryshimit klimatike. Pastaj kemi marrëveshjen për projekte të rëndësishme ndërkufitare që janë për fshatrat që janë në zonat malore të thella e të cilat më afër kanë qytetet e Kosovës se sa qytetet në Republikën e Shqipërisë. Ta zëmë Zapod, është në zonën afër Gjakovës, afër Prizrenit dhe afër Dragashit. Në ato zonë kemi bërë marrëveshje një pjesë të projekteve kompanit nga Republika e Kosovës të futen në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe të kryjnë projektin deri në fshatat përkatëse në njërin 10 ana e kundërt për Republika e Shqipërisë të realizoj projektin si kur që është rasin Dobrun, këtë rast deri në kufi dhe brenda territorit të Republikës Kosovës. Dhe ky projekt po vazhdon. Pastaj është projekti i Hekurudhës, që është një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm për Kosovën dhe për Shqipërinë. Është një projekt i cili krijon ndërvarësi mes të dyja vendeve dhe është i rëndësishëm për gjithë rajonin. Pati shumë debate, pati shumë polemika. U folë donë që do të kishte një gjurmë tjetër, ndërkohë kaloi në një gjurmë tjetër, ku përfshije donë nuk do kaloi nga Mirdita, po do kaloi nga Shkodra, në Mosgabohem. Pati dhe komente në shtypin e Tiranës, donë që ky që është tani është projekti më i mirë, sepse Belgradi është i disfavorshëm për këtë version, ishte në favor të projektit të parë, të gjurmës të parë, pra shumë teori konspirative në çast stadi është? Nuk është çështje teori konspirative, është ulumtu cila është gjurma më e lëvërdishme. Pra, në një anë është Lugina e Drinit, e cila ka pas studime më hershme, pra edhe nga koha e Austro-Hungarezve, edhe nga koha kur Republika e Shqipërisë dhe Jugosllavia në atë kohë kishin marrëdhënë të mira ato 45-48, dhe në vitin 47 është bërë një studim mjaft detaj për atë pjesë, në ndërkohë që aty janë ndërtuar edhe digat. Pastaj ka qenë ideja e lidhjes nga paralel me rrugën e kombit dhe gjurmë të ndryshme, por që kjo që përfundimisht cila do të jetë gjurma tani ku kalon? Studimi fizibilitetit, studimi fizibilitetit e përsakton tamam, po nga ajo që morëm nga mledhet që patë e qeveria Republikës së Shqipërisë në Lezhë, që u deklaru që do tjetë do të përvetsohet rruga që, pra linja që lidhë Shkodrën me Gjakovën në përmes Luginës e Drinit, është tjerë zakonisht e favorshme, konsiderojmë që është e favorshme, ne kemi për parapëlqejmë këtë ide, për shkak se i lidhë edhe portën e Tivarit e bën një mjaft të rëndësishëm për gjithë këtë linjë. Tivari aktualisht është një port i madh, i cili linjën e vetme, dalin e vetme në ka linjën hekurudhore nga Tivari deri në Beograd, e cila është ndërtu diku në vitet 70. E që është një linjë mjaft e vështirë, teknikisht. Ka shumë ura, janë mbi 400 ura, mbi 250 tunele, pjerësia është mbi dikun 2.5%, 25 promila. Te kollashini, lartësia mbetetare arrin deri në 1000 metra, 1050 metra diku. Ndërsa ky variant që është nga Lugina e Drinit e ka pjerësinë jashtëzakonisht të vogël, dikun deri në 8 promila, mesatarisht 8 promila. Sipas versionit të vjetër është maksimumi 8 promila, por tash me qenë se janë disa elemente ndryshime teknike tek ato digat që kanë është situatë krejtësisht e re, mbase mund të jetë pjerësia pakës më e lartë në disa vende, lartësia mbetetare nuk e kalon 500 metra. Dhe
e shkurton rrugën, e bën shkodrën si pik takimin mes mallrave nga porti Tivarit, nga porti Durrësit dhe ai Shëngjinit, dhe gjitha këto pastaj vinë në Prishtinë dhe nga Prishtina në linjat ekzistuese e kurudhore, në lindje lidhemi me Sofjen dhe Varnën, në luftë në një rrugë nga mjaft të shkurt, e që për Tivarin kjo është jashtëzakonisht e favorshme, sepse është shkurtim jashtë i masë i rrugës, pastaj në jug Shkupin dhe Selanikun, dhe në veri përmes Leshakut në Beograd dhe në Budapest. Futet në gjurmë në koridorit 10. Pra, aty lidhet koridorit 10 me koridorin jon Adriatik, koridorin e kaltërt, në përmes Prishtinës, gjë që Prishtinën e bën si një pik të shpërndarjes apo të grumbullimit të mallrave drejt Port të Durrës ose në Sjeltas, dhe në anën tjetër Port të Durrësit ja krijon mundësinë e qarkullimit madh në region me një shpejtësi të madhe të përhapjes së mallrave, gjë që e bën transishme lidhjen mes të dyja vendeve, dhe mes tyre dy pikave, pra Durrësit si port dhe portit të thatë të Prishtinës, i cili do të jetë port i thatë i portit të Durrësit. Pra portin e Prishtinës e shohim si stacion të Durrësit, realisht. Dhe kjo është e rëndësishme edhe për Republikën e Shqipërisë, është e rëndësishme edhe për Republikën e Kosovës, krijon ndërvasi dhe është një projekt i cili është në linjë me një të ardhme sa më të afërt mes të dy republikave dhe është jashtëzakonisht favorshëm për gjithë rajonin. Pra nuk duhet ta shohim vetëm si lidhjen mes Gjakovës dhe Shkodrës, që është në rend parë mund të duket e bukur sepse historikisht ka pas lidhje gjithmonë edhe kulturore mes Gjakovës e Shkodrës, jo vetëm mes Prishtinës e Durrësit, por edhe si një linjë e cila ndihmon gjithë rajonin, pra edhe Malin e Zi, edhe Serbinë, edhe Maqedoninë, edhe Bullgarinë. Pra nga Varna deri në portin e Durrësit mund të krijohet një rrugë e shkurtë e komunikimit ta zëm për mallrat e grurit tash. Nuk bie ndesh me gjurmën e korridorit 8, don që është Durrës Shkup Sofia Varna. Nuk bie ndesh, janë dy rrugë paralele, po me një distancë relativisht të madhe në mes vete. Kjo e ka rëndësinë e vet për shkak se lidh edhe veriun më shpejt, ndërsa për portin e Tivarit e lidh më let Shkupin. Pra në të dyja rastet është ka një komplementaritet të rëndësishëm për Durrësin. Sofia afrohet, por po ashtu afrohet edhe korridori 10, respektivisht të veri. Pak ditë më parë, do në bët publike ju si qeveri që u hapët korridoret ajrore mes Shqipërisë dhe Kosovës. Pak e çuditshme duke domë, sepse dikur unë kam fluturuar nga Tirana në Prishtinë. Madje do në që sa ishte çliruar, që në 16 tetor, të 99-ës është bërë fluturimi i parë nga Tirana në Prishtinë. Vetëm se janë bërë përmes Maqedonisë. Pra, paralel me kufirin, pra, me kufirin Shqipëri-Maqedonie e Veriut, Republikë e Shqipërisë-Maqedonie e Veriut, dhe është futë në për teritorin e Maqedonisë në Kosovë. Pra, koridori njoftur, hyrje e vetme në Kosovë si hyri ajrore, ka qenë ato në përmes Maqedonisë e Veriut. Tani, pra të gjithë avionët që kanë ardhë, qoftë nga Perëndini, qoftë nga Lindja, kanë vjen fut vetëm në për atje. Pra keni pasur vetëm një port ajrore? Vetëm një mundësi, pra dy pika hyrje në Republikën e Kosovës kanë qenë në teritorin e Maqedonisë e Veriut. Tash janë shtu edhe dy të tjera, janë në kufirin Kosovë, Republikë e Kosovës, Republikë e Shqipërisë, dhe tash rrugët ajrore për qytetarë të cilët vinë Kosovë, nga, sidomos, nga Perëndimi, nga Evropa, shkurtohen për spaku 15 deri në 20 minuta, gjithë që është jashtëzakonisht e rëndësishme. Kjo, natyrisht, është bëllë me aprovimin e NATO-s, dhe është një hap i rëndësishëm për hapsiren, për menaxhimin e hapsirës ajrore në Kosovë. Me njerë pas kësaj, edhe kompania shqiptare Alba Wings dhe të operoj në Kosovë. Kësisoj kryon mundësit edhe për tregun e kompanive shqiptare ajrore, kompanisht të operoj brenda teritorit të Republikës Kosovës. Që është një hapi rëndësishëm pas investimeve që janë bërë në aeroportin e Prishtinës, pra në rritjen e cilësis në shërbimit e aterimit dhe në ato meteorologjike, tash me hapin e koridorit me Shqipërinë është janë kryu kushtet të jashtëzakonisht rëndësishme për qeveritë më parshme, do kryesisht ato të
PDK-s, po edhe të AK-s, do në ndërtuan do në autostradat. Kam parasysh autostradën Ibrahim Rugova, atë do në që lidhë Prizrenin me Prishtinën, do në Morinën me Prishtinën, dhe atë do në Arbër Gjaferi, do në që lidhë Prishtinën me kufirin e Macedonisë Veriut. Ju si qeveri do në, qëfar projekte shkeni do në, qarin rrugës jeni duke ndërtuar? Ministria që unë drejtoj për infrastruktura, në fushën e Korudha, pavarësisht që pjesë autostradës akoma nuk kam baru projektet në fushën autostradës, kemë fillu të shtojmë fokusin në koridorët e korudhore dhe në kyqet në koridore në përgjithsi. Pra, nga ana e autostradave, dy autostradat që i përmenda, ajo Ibrahim Rugova dhe Arbër Gjaferi, janë dy autostradat e jashtëzakonisht transishme. Këto dy autostradat tash në Bashkimin Evropian e kemi në është pranu si koridor thelpsor, apo themi core network që e quajnë në TNT, lidhen me syre dy autostradave që është nga Dule, afër Suarekës në Prishtinë, deri në afërsi të Lipjanit, dhe autostradat që do të lidhë të dyja që është bukur e fështirë në teren, mirë po shumë e rëndësishme për komunikim dhe kyqe në për koridore tjera, e cila pasaj nga ty lidhët me Gjilanin, e cila do të përfundoj këtë vit, autostrada e Gjilanit, dhe nga Gjilanit deri në kufime me tek Bujanovci, në tek pika dhe uj bardhë. Që ka ndodhë me këtë rast? Arrim që të përmbyllim lidhën e autostradave, jërë zakonisht në mënyrë efikase, përshka këse kjo e veriut arrin dhere në pike në kufirit merdare me Sërbin, dhe tash të zëmë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, kur duen të dalin në koridorin 10 për Evropë, nuk kanë ma nevoj të komplikojnë për drejt, nga në për autostratë, për mes Suarekës, do dalin në Gjilan, do dalin në Bujanovc, dhe prea ty koridorin 10, autostratën e cilja lidhë pasaj me Evropën, do të kenë vetëm 10 km largë. Në ndërkohë që nga ana e merdarës në veri atje, nga kufiri me Kosovën deri në Nish në koridorin 10, do të kenë 75 km. Pra, me investimin që do të fillojmë këtë vit, autostradën nga Gjilani deri në kufi në Bujanovc, apo respektivisht në dhevën e bardhë, dhe pastaj pas njohës, pas marveshës do të bëjmë me Bashkimin Evropian për lidhën e këtyre dy autostradët, do të kemi një rrugë komunikim te për shpejt nga të dy anët, pra, edhe për mes Kosovës në koridorin 10, edhe në koridorin jonë Adriatik, që do tjetë e rëndësishme edhe për Kosovën, po edhe për Shqipërinë. Pastaj, është rruga tjetër e cila fillon këtë vit, në marveshën kemi shumë i Maqedoninë e Veriut për ndërtimin e tunelit, ndërsa projektin e fillojmë nga dalja jug e autostradës, Ibrahim Rugova, pra sa po të kaloni kufirin, para se të hynin Prizren, aty të dalja e parë, do të mund të kyqeni dhe të arrini drejt në tunelin, i cili do të lidhë Prizrenin me Tetovën, do të mund dilet letë në qa, se u folë shumë edhe u kundrështua shumë, edhe Ali Ahmeti latë kuptojë donë që ishte më shumë një ide futuriste e Albin Kurti. Në qa momenti ishë kjo? Është tjeshtë në kuadrin e ides, apo po avancojët? Jo, kjo po avancojët shumë birë. Në kam pas takim me zëti Ali Ahmetin, dhe e kam bështetë si projekt, e kemi bështetë, do në ka pas studim fizibilitetin nga anë Republikës Maqedonisë Veriut që është iniciu, ka pas njësa variantë, jemi ullë, e kemi aprovu njërën për tërën, e kemi bo marveshën, dhe tash e bëmë edhe marveshën e financimit të projektit, gjithë që me njëherë do të shojmë edhe për fondet, basëm me Bashkimin Evropian, si një projekt për bashkët, të bëjmë tunelin e për bashkët, në ndërkohë që të dyja vendet do të finansojnë, do të investojnë në rrugët që lidhën deri te tuneli. Ne e kemi hapë tenderin për këtë dhe presim që brenda pranverës të fillojnë punimet, në ndërkohë që mbetet që sa po të mbaroj pjesa e projektit, dizajnit, të fillojnë me ndërtimin e këti tuneli, i cilë do tjetë i rëndësishëm prapë për shqiptarët, po një kësirë për gjithë rajonin. Njëjtë sikur që do jetë edhe rruga Deçan Plav, ku nga ona jonë është duke përfundu, nga ona e Malit të Zi, qeverisë Malit të Zi, qeveria Kalume ka fut në bugjet, presim që këtë vit të filloj qeveria Malit të Zi fillimin e projektit nga ona e Plavës në drejtim të kufirit, gjë që do të arri të realizoj një unazë brenda Alpjeve, që është nga Shkodra deri në Vërmosh, përmes leqeve të hotit e Tamarës, të dalësh në Vërmosh, pastaj mund dalësh në Gusi, Plavë, Deçan,
dhe kësisoj pasaj edhe në rrugën e kombit, e cila lidh, kriot pra një nazë e cila gjithashtu e vleshme, dhe sidomos kur kemi të bëjmë me turizmin malor të bjeshve të nemona, të Alpeve Shqiptare që këtë rast jemi në diskutim me ministrën Mirela Kumbare, po ashtu edhe me ish ministrën e Malit Zi, kemi qenë presim tashme ministrën e ri, që të bëjmë një marrëveshje të njëjtë sigurat me Maqedoninë e Veriut, të menaxhimit të përbashkët, të parkut nacional të bjeshve të nemona që lidhet edhe me aspektet infrastrukturore, njëjtë që kjo e Prizren Tetovës që lidh qendrën e skijimit në kodrën e diellit në anën e Maqedonisë së Veriut, me Brezovicën dhe me qendra tjera që synojmë të zhvillojmë brenda parkut të Sharrit. Pra të gjitha këto projekte janë projekte që i lidhin edhe shqiptarët, por që indikojnë kanë rëndësi të madhe për gjithë rajonin. E qartë. Sa do Miller, kjo është një projekt i cili bien kundërshtim nuk ka lënë tek ne. Po ti një projekt i cili do të lidhë edhe për do të lidhë shqiptarët të shtyjnë para. Po pikërisht edhe për këtë ju kam pra, thirrur don Gjilan Bojanovs, Prizren, Tetov, Deçan Plav, Gjakov Shkodër, edhe për rrugën, edhe për Hekurudhën. Për ne është rëndësishme që të krijojmë lidhje sa më të mira mes shqiptarëve ku do të qenë, po të cilat nuk janë vetëm për shqiptarët, po janë për gjithë rajonin, dhe ndikojnë që të kemi një komunikim sa më të mirë të komunitetet ndryshme brenda rajonit, mënyrë që të kemi edhe një deklaratë e juaja në 28 nëntor duhet të ketë qenë, do në shkaktoj shumë polemika. Do në ju e konsideruat shtetin e Kosovës një projekt të përkohshëm, pati një hilaritet të jashtëzakonshëm, një polarizim të skenës politike në Kosovë, deklarata nga të gjithë, që nga presidentja, kryeministri, me radhë, deputet, shumë polemika në opinionin publik, dhe kishte shumë vetë që thoshin do unë që si më shpegohet që ministri i një shteti thot do unë që shteti, ku ai është ministër, është shteti përkohshëm. Mund ta shpegoni? Qëllim i përhershëm i shqiptarve jashtë Shqipërisë Lëndinese, pra jashtë Republikës së Shqipërisë, Republika Shqipërisë është kjo që është, por Shqipëria, ajo që fare e kemi në mendje tona, është më ndryshë se sa kjo që është. Gjithmon ka qenë synim bashkimi i Shqiptarëve, pra qlirimi i Kosovës dhe bashkimi me Republikën e Shqipërisë. Kjo ka qenë përherë në mendjet si zgjidhje e drejtë, ka shi pa drejtësive që janë bërë Shqiptarëve në të kaluar. Dhe gjdo organizim politikë që është kriju nga vitin 1912, e deri në vitin 99, pavarësisht në kohë të caktuar që mund të jenë kërkesat Republikës së Kosovës apo të tjera, synimi ka qenë bashkimi kombëtar. Dhe sa herë që është kërku Republika, pra është kërku që Kosova brenda Jugoslavisë ta ketë Republikën e vetë, është konsideru si një zgjidhje e përkohshme apo si një zgjidhje kompromisi për hir të paqes. Nëse brenda Jugoslavisë shqiptarët e Kosovës kanë kërkuar republikë, e kanë bërë atë sepse ka qenë e pamundur të mendohet ndryshimi i kufive të Jugoslavisë pa luftë në atë kohë. Nuk e shpërbër Jugoslavia. Pastaj kur u shpërbosh sot tjetër. Po. Pra, kërkesa Kosova Republikë ka qenë kërkesë kompromisi, sepse kërkesa reale ka qenë kërkesa bashkimit kombëtar. Dhe pavarësia e Kosovës, si kërkesa nga vetë presidenti Ibrahim Rugova, është deklaru që është kompromis. Ne po bëjmë kompromis. Nuk po kërkojmë bashkimin kombëtar, për shkak se kjo do të nënkuptonte ndryshimet kufish, do të nënkuptonte lufta, dhe ne nuk e dum luftën, ne e dum paqen dhe për hir të paqes po bëjmë kompromis. E kjo është pavarësia e Kosovës. Dhe ne e shohim sot pavarësinë e Kosovës si një kompromis për hir të paqes. Por, nga ona tjetër kemi kërcënimin e vazhdueshëm nga Serbia dhe nga Vučići, që ata duhet përgatiten dhe të armatosën siç po e bëjnë, dhe po armatosën çdo ditë, sepse një ditë duhet kthehen në Kosovë. Dhe kjo nuk është shaka, kjo nuk është as ndonjë tipi është politikë reale aty. Duke pas shembull të kaluar që kemi pas me Serbinë, Kosova duhet për herë tjetër vigjilente, dhe pregaditun për një diçka të tillë.
Nuk është hera e fund, hera e parë që na ka ndodhur kjo në lufta 98-99. Ne jemi dëbuar dhe përzon nga Kosova, jemi vranë në periudat të ndryshme në vazhdimësi për anë Serbisë. Ka qenë luftë vazhdueshme nga 12-ta deri në 99-ën. Kur të shka qenë pushtet? Jo vetëm Miloševiqi, edhe në kohën e Titos, edhe në kohën e Rankovićit, edhe në kohën e Kraljit. Pra, kushta që ka qenë pushtet ka qenë i njëjtë me shqiptarët e Kosovës. Dhe në këtë nuk duhet të themi që gjithmonë gjithë të tjerë ka qenë mirë, po një Milošević na qelloi ashtu siç fare ishte. Pra, të gjithë kanë qenë të tillë të njëjtë, edhe këta sotmit janë të njëjtë, të cilët e deklarojnë hapur që një ditë ata synojnë ta pushtojnë Kosovën me ushtri. Dhe ne jemi vetëdijshëm për këtë punë. Jemi pa ata të njëjtë shqiptarë që kemi luftuar me ta prej 12-tës, nuk kanë mundë me na mund, aty jemi. Pra, edhe përkundër ushtrive të forta që i kanë pas, ne vazhdojmë të jemi aty. Pra. Dhe vazhdojmë, do të vazhdojmë të jemi prapë dhe të jemi për herë të përgatitur për diçka të tillë. Por kur Kosova të jetë si e vetme, si një shtet i vetëm, siç është sot, gjithmonë do të jetë e kërcënuar dhe rrezikuar si e vogël që është. Bashkimi i shqiptarëve në Ballkan do të krijonte paqe. Sepse do të kishte balans mes të Serbisë dhe shqiptarëve në këtë rast. Dhe kjo ishte paqe e garantuar për të ardhmen. Ndërsa kështu në variantin në cilin jemi, po të sigurohej në një mënyrë paqja, mbas sa do të mund vazhdonte Kosova të mbjetonte si e tillë, kështu si është. Por meqenëse unë personalisht nuk e besoj që Serbia do të ndryshojë ndonjëherë, e besoj që edhe nevoja për t'ju kundërvu Serbisë në mënyrë permanente do të sjellë drejt bashkimit të shqiptarë dhe rrjedhimisht Kosova të dy bashkohet Shqipërisë një ditë. Prandaj kjo është e para, jo pse ne duam të përmbushim ndonjë amanet. Se nuk do të kishim bërë, po do ta përmbushim amanetin e Ismail Qemalit apo si është shpallë, atë do duhet ta bëjmë. Por këtë duhet ta bëjmë që të jetojmë sigurt, do të jetojmë më mirë. Por edhe lidhja ekonomike mes Shqipërisë dhe Kosovës, ndërvarësia që ka qenë për herë, është gjithë një nështim e sipër. Pra, do të jemi edhe treg më i madh, edhe do të jemi komplementar në ekonomi, dhe kjo do të na bashkojë aspekti ekonomik, po nga ana tjetër është aspekti sigurisë që jemi të kërcënuar në vazhdimësi nga Serbia dhe kjo të na sjell në atë pikë. Nëse më herët, pra, kishte përfundu lufta dhe kishte shumë zarë që thoni më lufta nuk do ndodhe asnjëherë. Por ja që ndodhe lufta në Ukrainë dhe vazhdon të ketë kërcënim të vazhdueshme për Kosovën. Kuptohet, ne jemi të vetëdijshëm dhe vigjilent për atë punë dhe Kosova bën përpiqje të bëjë përgatitjet e veta për situata të tilla. E kemi rastin e fundit të në Banjska që u futën prap grupe terroristësh nga ana e Serbisë, dhe situatën epilogën që e dim të qithë. Kjo është situatë. Këthemi të deklarata juaj, do në sepse duat të qëndroj të ka jo. Si gjukoni, do në sepse kryeministri e minimizoj, tha deklarat festive, që tha do në kuadrin e 28 nëntorit. Ndërkohë, presidentja ishte kategorike kundër. Paka shumë kundër ishte dhe kryetari parlamentit, një njeri po aqë kontributor tek vetëvendosje sa ju, zoti Glau Konjufsa. Mos jeni zëri i vetëm që jo, e artikuloni këtë donë në nivellet e lartat politikës Kosovës? Glauku nuk ishte kundër. Nuk ishte kundër. Unë jam ministër i Republikës Kosovës dhe punoj çdo ditë për ta forcu shtetin e Kosovës. Edhe për njohjet, edhe për projektet infrastrukturore, të gjitha ato që i përmendëm janë projekte të cilat e forcojnë Kosovën, por nuk e dobësojnë Shqipërinë. Pra, nuk do të mund të shtynim para një projekt i cili do ta forconte Kosovën e do ta dobësonte Shqipërinë. Po të ishin rrethonat që do ta garantonin paqen në të ardhmen, mbasë do të mund të mbethej kështu që është. Ose të shpërbëheshin shtetet në mënyrë graduale në Bashkimin Evropian apo si do të mund të ndodhte. Po edhe njëherë duhet të them, tjetër është dëshirat, tjetër është realiteti, tjetër është puna që e bëjmë çdo ditë. Ne punojmë çdo ditë për Kosovën. Kërcënimi i Serbisë është elementi i cili duhet të na kthejë
në pra, shikim drejt vetes. Pra, nëse ju kuptova sak doon, shpegimi juaj është doon që ju e keni këtë si një reakcion, si një reagim ndaj agresionit sakt, të mundshëm. Pra, edhe doon lëvizin e parë do ta edhe po deshëm të jemi të shteti pavarur, ta ruajm pavarësinë, rrethana e tillë kërcënuese do na bashkoj do i bashkoj Kosovën me Shqipërinë. Edhe njerë, po du të them, ne do të mund të zhvilloheshim edhe kështu ndarës, me bashkëpunime të vazhdueshme. Aspekti i sigurisë është ai elementi tjetër i cili i shtohet këtij ekuacionit, i cili më njëherë në fund të shpije në atë që pashmangshëm shqiptarët do të bashkohen në një shtet. Ndërkohë, si është situata në veri të Kosovës? Fillimisht do të tentuar do të vihet nën kontrol nga qeveritë e mbarshme, ka pasur edhe një tjetër dëshmor. Enver Zymberin, mos gabojmë, do në 10 vjet më parë, polici u vra. Por policia e Kosovës u tërhoq atëherë. Tani, vazhdon ta kontrolloj pas vrasjes së Afrim Bunjakut dhe pas ngjarjeve në Banjsk. Policia e Kosovës, autoritetet e Kosovës vazhdojnë ta kenë në kontroll veriun apo vazhdon ashtu një no man's land, një dallimin mes periudhë në kohën kur është vrarë Enver Zymberi dhe sot është një dallim jashtëzakonisht i madh. Kemi një situatë krejtësisht të re. Sot policia e Kosovës është prezente në veriun e vendit. Aso kohë ka tentu të jetë prezente, ka pas edhe situata të dhunës që ka përfunduar me vrasjen e dëshmorit të Enver Zymberi, heroi i Kosovës. Polici dhe heroi Afrim Bunjaku ka qenë në detyrë atë natë. E ka bërë detyrën në orën 3 e satë mëngjesit, pavarësisht që në territor cili është konsideruar që mund të jetë i rrezikshëm. Dhe fal vigjilencës së tij dhe rëmës së tij dëshmor, më dhe që është prish një plan jashtë i rrezikshëm që ka qenë për vendin tonë, ku është planifikuar që një grup i madh i terroristëve të futen me një armatim jashtëzakonisht të cilësor, të ri, modern dhe në sasi jashtëzakonisht enorm i madh. Pra për grupet të tona të armatosur të cilë po të shpërndashin brenda veriut Kosovë, do të mund të zinin prita gjithandej në për rrugët e veriut të vendit dhe do të ishte situatë të jetë rëzikshme për policinë Kosovës. Pra tashmë do policia e Kosovës ka ndërtuar infrastrukturën e saj të qëndrushme. Gjatë një viti e dy më parë, atë që kemi bosi si qeveri është, fillimisht i kemi ndërtu bazat, kemi ndërtu infrastrukturën rrugore, kështu me radhë, i kemi lidhë këto pika transishme stacione policore, prezenca e policisë është shtu, dhe kjo punë e madhe që ka qenë përgjatë kësaj periudhe, ka sjellë në një situatë të cilën ne tash e kemi pas veriun të vëzhgum dhe nën kontrol shumë më mirë sa që e kemi pas për para. Pas situatës në Banjska tash është ma sot kajsisht e re. Policia është prezente kudo, ndonëse, duhet të mos harrojmë që qytetarët sërbi kanë bojkotu zgjedhjet, kemi qeverin lokale e cila ka dalë nga zgjedhjet me një numër të vogël të daljes shqiptarëve, pra vetëm të shqiptarëve shqiptarë, dhe në base kur kryonë dhe njerë kushtet për zgjedhjet të reja, do të kenë qeverisën lokale të përfaqësuar nga popullata që jeton atë pjesë që është shumicë sërbe, por që siguria e vendit tash është krejtësisht në një situatë re në krahasim me të kaluar, sepse policia e Kosovës është prezente kudo. Në rastin e Banjsës, policia e Kosovës ka treguar një profesionalizëm jashtëzakonisht të madh, ka qenë një grup i madh personash të armatosur, të përgatitur mirë, mjaft të rrezikshëm, të koordinuar, të organizuar mirë, në pozicione shumë të mira sa policia jonë, në numër kanë qenë shumë më shumë se sa policët tonë, dhe kanë qenë mjaft agresiv, themi. Por, policia Kosovës ka qenë edhe pa jo, pashtu e përgatitur me një vullnet fort, është kundërvu në mënyrë mjaft suksesshme, pa bo asë një dëm tek populata civile, pa bo asë një dëm material të qytetarëve në Banjska, në fshatrat rrëthë për qarkë. Imaginone po të ndodhë të një situatë në të kundërtën, ta paramendojmë situatën kur ka qenë prezente policia e Serbisë, kur
është vrar diku një polic sërb nga ana e shqiptarëve, çka ka ndodhë pas asaj? Janë fut policia sërbe me forcat mëna për fshatra, i kanë terrorizu gjithë fshatin, i kanë rrahë të gjithë, kanë vrar shumë prej tyre, ka pas rastat përdhonimeve, pra një kontrast tete madh, një profesionalizm tete lartë dhe një dashamirësi e madhë ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës që janë të komunitetit sërb, të si ne ka tregu policia Kosovës. Një pyetje të fundit, jemi duke vendosur rend dhe ligj në atë pjesë të. Një pyetje të fundit në të ardhmen e afërt, çfarë pritet në Kosovë? Krijimi i asociacionit të komunave me pakicë serbe apo zgjedhje të parakoshme parlamentare? Zgjedhje parakoshme mbas edhe mund të ndodhin, nuk e shoh arsyen se si do të mund të ndodhin ato. Nuk konsideroj që opozita ka interes që ta dërgoj vendin në zgjedhjet parakoshme, po të ndodhte një gjë e tillë, me të vendosur se sërish fiton në mënyrë bindëse, por do të ishte më keq për opozitën nëse do ta çonin vendin në zgjedhje, sepse rezultati do të ishte mbase edhe më bindës se sa në zgjedhjet që kaluan. Ndërsa për sa i përket asociacionit të komunave me shumicë serbe në vend, është një kërkesë të cilën Qeveria e Republikës Kosovës nuk do ta pranojë. Dhe pranimi i asociacionit Republik të komuna me shumicë serbe de facto është krijim i një entiteti ndarjes në via etnike brenda territorit të Republikës Kosovës, gjë që në të ardhmen do të sillte konflikte në baza etnike. Nuk do ta pranoni pavarësisht të mundësisë të izoloheni ndërkombëtarisht si qeveri? Unë mendoj që Kosova po arrin dita ditës me argumentu që ne të një të drejtat e komunitetit sërb dhe të komuniteteve tjera jemi të gatshëm të pranojmë deri në fund. Pra, të gjithë të drejtat që ata dunë, cilat janë ato të drejta të tjera që dunë që ne nuk jemi të gatshëm të plotësojmë. Pse duhet të krijojmë entitet me vijë direkte me Beogradin, i cili do të krijonte ndarje në vijë etnike, respektivisht do të krijonte qarjen mes shqiptarëve dhe sërbëve, në ndërkohë që kemi një proces të integrimit të sërbëve dhe shqiptarëve në një shtet, të vendosë së rendit dhe ligjit dhe të njohës të drejtave të qytetarëve ku do njëjtë në gjithë teritorin e Republikës Kosovës. Dhe krijimi në ndarjet në vijë etnike, krijimi një entiteti dhe vijat në etnike, do të krijojnë pastaj konflikte permanente për të ardhmen. Dhe është një situatë tete rrezikshme, gjë që Kosova nuk duhet të pranoj asnjëherë. Kjo do të thotë me e minu të ardhmen në Republikës Kosovës. Kënaqësi e veçantë që të kisha te 5 pyetjet. Ishte shumë kënaqësi po ashtu, zoti Babaram. Ky ishte emisioni për sot, rishihemi të hënën tjetër. Natën e mirë të gjithëve.